Ne do lidhemi me zotin sqarues që do na sqaroj pak situatën tek Durres Marina. Të gjithë ato zëra që është shitur në ajër, është diun piramid etj, që nuk kam dëgjuar, në fakt janë vetëm asi theme. Gojtë liga. Në rastin më të mirë, thirrje të skeptikëve dhe në rastin më të keq, thirrje dashakeqe ndaj një projekti I cili është projekti që ja zbardh faqen në Shqipëri. Ziliqar, po ti kanë më qafë. Në Shqipëri në fakt është shitur o në ajër ose shitja në grop. Po në fakt. Po ju në fakt? Në fakt nuk ka ndodhur kjo gjë me ne. Me Durres Marina. Zbraj fjalën. Pra sqarohet çik. Një qytetar I interesuar përcakton në godin interesin mbi një njësi të caktuar. Njësi të caktuar që është në ajër, ashtu I bie. Vlerën e kësaj ndërtese dhe nënshkruan me kompaninë një marrëveshje në thojza për ta rezervuar këtë ndërtesë. Në thojza po. Më pas? Jo më fala se ai tha që nuk shitet ajër apo jo besi. Po pra. Por me çdi ti ke një fi të caktuar. Çka fi? Lindarie që paguar. Një fi e vogël. E kam paguar edhe unë kur kam bler. E ka paguar edhe ky besi tani. Unë për vete zura paqet.